Nga koha që unë vija në prokurori për të denoncuar korrupsionin, dhe deri sot që vi për të denoncuar një vrasje politike ndaj dy deputetëve, kemi ecur shumë mbrapa. Qeveritarët tanë jo vetëm vjedhin, abuzojnë me taksat e fondet e njerëzve, por tashmë kanë marrë përsipër të azgjësojnë dhe të vrasin deputet. Ilir Meta është përpjekur shumë kohët e fundit të më përfshi mua në këtë histori, pavarësisht se unë jam informuar për këtë histori nga muaj tetor, shumë kohë mbrapa se ai kishte informuar autoritetet e shtetit. Është përpjekur shumë kohët e fundit të përmend aktivitetet e mia në biznesin privat, jo pularia e krimit, jo vezët e krimit. Sigurisht janë të gjitha manovra për të drejtuar vëmendjen e medias dhe të opinionit në histori të tjera dhe jo tek një vërtet e frikshme që ky person ka porositur vrasjen e dy deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Çfarë konkretisht, Zoti Meta ju implikon në këtë histori? Nëse Zoti Meta kërkon dhe vazhdon të më implikoj, unë kam 2 vjet që në fakt nuk jam aktiv në jetën politike. Por me sa duket, po vjen koha që të rikthehem përsëri në politikë, sepse sipas jush ka patur një komplot ndaj Zotit të ndoshi përplasje. Në këtë vend po ndodhin gjëra të çuditshme. Ka pasur një komplot ndaj Zotit të ndoshi, ka pasur një skenar të mirë menduar për të vrarë deputetin të ndoshi. Dhe unë kam bindjen që ky grup prokurorësh është një grup shumë serioz prokurorësh, me njerëz me eksperiencë dhe kam bindjen se kjo tentativë për vrasje do të zbardhet. Unë po ju them që unë nuk jam Mark Frogu. Unë erdha këtu dhe kam deklaruar plotësisht të vërtetën, të gjitha gjërat që unë kam pas dijeni dhe që i di. Nuk më trëmb asnjë lloj presioni dhe asnjë lloj denoncimi dhe asnjë lloj kërcënimi që mund të bëj Ilir Meta apo njerëzit pranë tij për të shtremëruar të vërtetën.